Ne të falenderojmë sërish dhe nisim pa humbur kohë me një foto në tëndën kur ke qenë e voçkël fare. Oh. Nuk e di 3 vjeç sa mund të jesh tu? Aq 2 vjeç. 2. Ku ke qenë këtu? Ku është kjo foto ke? Kjo është në Tiranë. Tu jam vërtet si një djalë. Te Skënderbeu është ato fotot ke Skënderbeu që bëhen të tjera? Nuk e di saktësisht, po besoj se gjithë mosha në atë kohë ka qenë vendi ku bëni fotografi, po besoj se dhe unë atje. Është si një djalë, është nuk e kam përjetuar erën e Timeti me shumë keqardhje e them. Edhe pse jam shumë krenare sepse jam vajza e tij, po jam e ndjetem me shumë keqardhje që nuk e kam jam rritur pa erën e atit. Pastaj me kalimin e kohës kam njohur se kush është i matë. Këtu jam thjesht një çunak. Po vërtet jam edhe në jetë një çunak. Ti ndërkohë babai të lasë, sa muaj që ishe kur... Kam që shumë e vogël. Së kështë mëshur një vjetë akon, duke? Një vjetë e 2 muaj. Kur babai të la? Babai në la. Vlajim ka qenë 3 vjetë. Po? Kjo është vlajim. Kjo është vlaj Denisi, që është 3 vjetë më i masë unë. Po? është një dashuri. Kam dhe një vlaj tjetër, që është më i madh, dhe ai ka qenë 16 vjeç kur humbi babain. Domethënë për ne të tre ka qenë shumë e rëndë. Sidomos për dy vëllezërit e mi, sa të paka shumë e kam përjetuar. Kurse un kam qenë shumë e vogël dhe nuk e kam ndier shumë. Kam qenë shumë e vogël. Dhe ja. Vllai është bjond, kurse un jam krejt ndryshe, jam brune, jam më tjetër